miq të Juflet Prishtinës. Jemi sërish bashkë në emisionin dedikuar kryeqytetit. Adresat kanë qenë problem i vjetër i prishtinazve. Kudo që kemi shkuar në çdo vend, jemi bazuar në emra objektesh apo kemi pasur edhe vështirësi në gjetjen e ndonjë lokacioni. Krejt kjo për shkak të mungesës së emrave dhe numrave në rrugë. Mirpo Komuna e Prishtinës tashmë ka emëruar pothuajse shumicën e rrugëve në Prishtinë, duke lehtësuar pra orientimin në qytet dhe fshatra. Megjithatë edhe në këtë proces nuk është se nuk ka pasur probleme, shumë qytetarë nuk janë të kënaqur me caktimin e emrave, madje edhe disa prej tyre nuk kanë lejuar zyrtarët komunal që t'i vendosin tabelat emruese. Pse ka ndodhur kjo do e kuptojmë në minuta në vazhdim, ndërsa se çfarë kemi përgatitur më shumë në edicionin e sotëm do mund ta kuptoni nga titujt kryesor. Banorë në zonat të ndryshme të Prishtinës janë shfaqur të pakënaqur me emërtimet e rrugëve në lagjet e tyre. Disa kërkuan emra familjar, të tjerët refuzuan personalitetet të huaja, ndërsa të tretët kushtozuan emërtimet me asfaltim të rrugicave, që ndodhen në prona private. Banorët të lagjes Sulpiana larguan tabelën orientuese me emrin e rrugës Kosta Novakovic. Disa nga ta nuk u pajtuan me faktin që një ulë këtu të quhet sipas një veprimtari slav, pavarësisht se ai luftoi për të drejtat e shqiptarëve. Zyrtarët thanë se xhoba për largimin e tabelave mund të arrijë deri në 900 euro. Kryetari i Komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti nuk ka pranuar të bëhet deputet në Parlamentin e Republikës, megjithëse mori rreth 75.000 vota. Ai vendosi të injoroj krejt ata që votuan me 11 qershor, pasi ka ndarë mendjen që sërish të garoj për postin e të parit në kryeqytet. Një person ka humbur jetën të entën derisa po freskoi në pishinën e Gërmis. 69-vjeçari dyshohet se kishte probleme me zemër. Pothuajse çdo vit dikush humb jetën në këtë vend freskimi e argëtimi. Disa banorë në fshatra, por dhe në qytet nuk janë fare të kënaqur me emrat të cilat i ka vendosur Komuna e Prishtinës. Ata thonë se nuk ishin pjesëmarrës kur janë bërë propozimet në lagjet e tyre, ndërkaq disa të tjerë edhe kanë refuzuar që të vendosen pra tabelat emruese në rrugët e tyre. Se çfarë do ndodhë me këto raste, na shpalos kronika në vazhdim. Sipas hartës kadastrale të zonës së Bardhoshit, kjo rrugë mban emrin e dëshmorit Agrongashi. Por kështu nuk është edhe në terren. Në fshat ajo identifikohet ndryshe sipas tabelës që mban. Quhet Vllazrit Sejdiu. Ndryshimin e bëri Blerimi, njëri nga ata që kanë këtë mbiemër. Ati nuk i pëlqeu emri i vendosur nga Komisioni Komunal për emërtimin e rrugëve, ndonse thotë se nuk ka gjë kundër dëshmorit Agrongashi. Por insiston që kjo rrugë meriton dhe duhet quhet sipas familjes së tij, ndërsa pretendon se për këtë ka arsye madhore. Arsyeja është që e komendos vëllezër se gjithse kena qenë kontribut dhe mund, edhe para lufte, edhe gjatë luftes, edhe mas luftes. Ai thot se propozimin që kjo rrugë ta mbaj emrin Vllazrit Sediu u bë moti, por sipas tij kjo nuk u mor as pak parasysh nga Komisioni për Gjegjes. Jam dalë ku pyet domon me për mahal këto kush është më përgjës dhe i kumar disa emra të rrugëve këtu, dhe mund që, po faktikisht komuna nuk i ka marë pasysh, i ka pru vetë, dhe mund, opse është apru në vitin 2013, ta shimë vendosë para një mujve, dhe mund, emërtimet e rrugëve. Ndryshën nga Sediu, thot kryetari i bashkisë lokale, Tem Kupina, i cili këmgull që të gjitha propozimet e banorëve lokal hasën në mirë kuptimin e komisionit. Ky mohon që emri i vëllezërve Sediu të ketë qenë në listë. Që si shte komisioni, ju them, me përgjësi që i përmi 98% kanë gjetë. Ma ta jam. Normal, ata 2% që s'ka gjetë mirë kuptim, janë që s'kemi posë arsytim. E kemi që vetëm e emnin, e kur na kanë pytë kush është kjoj person, cilë e kontributit ti, s'kemi posë fakte, gjësish s'kemi posë argumente. Telashe si këtu në Bardhosh, ka edhe më, gjithandej komunës. Për shkak të mos pajtimeve, kjo udhë në Hajvali mbeti tërsisht pa tabelë njoftuese për emrin. Atë e hoqi afrim Vitia, i cili nuk nguron as pak të thotë, se deshi që rruga të quhet si pas babajt të ti. Ne këtu, si Vllazër, kemi vendos që kjo rrugë, ose letjet pa emrë, ose letë mbon emrin
e në redim vitis. Qërë dhe baj? Pa baj unë, indjer, i ka meritat e, të mëmë, për këtë rrugë, ka meritat e veta. Tu u bazu në bazë emrave, të 145 emrave në Ajvali, që jem në lindu në Ajvali, i në gjohëm gjithë, në bazë 15 emrave, e meriton e baba junë dhe këtë emrë. Rruga kishte emrin e Kadri Qeriqit, një veprimtar i luftës së dytë botërore, i cili ka prejardhje nga Gjilani. Vitia thot se ky personalitet do duhej të kishte emrin në ndonjë rrugë të vendlindjes së tij e jo në Hajvali të Prishtinës. Sipas këtij banori, ka edhe raste të tjera të pakënaqësive rreth emërtimit të rrugëve në Hajvali. Madje pretendon se vendasit këtu nuk ishin fare të njoftuar me procesin e rëndësishëm. Vendoshe, deri në atë moment na nuk kemi ditë, as nuk kemi qenë të informuar. Në atë moment që nuk shë, kemi po, kam qenë bërështi lokale. Kretari zyrtari, a thëmë që për këtë punë është kretari bërështi lokale. Ishtë atë kretari bërështi lokale, unë të formova. Edhe a i tha që është vonë tash me bonë drime. I mund ndaj emërtimit të udhve nuk mbetën as disa në Matiqan, si puna agronamitit. Ai dhe familja ti nuk lejuan vendosjen e tabelës së rrugës në pronën e vetë private. Dhe për këtë kishtë një arsye interesante. Me gjithë që nuk pranoj të flasë para kamerës, Hamiti e pranoj që si kompromis për vendosjen e tabelës kërkoj asfaltimin e rrugës. Kërkesa ti nuk u morë parasysh, për hakmarja i nuk e lejoj tabelën. Në komun e pranuan se problemet të tila pati gjatë gjithë prosesit. Bajram Curi nga Drejtoria Urbanizmit tha se pakënaqësit mund të zgjidhen. Ai bëri të ditur se të gjithë ata që duan të bëjnë ndryshime të emrimeve të rrugëve duhet që t'i kërkojnë dikasterit që ai përfaqëson, por para se ta bëjnë këtë, kanë për obligim të marrin pëlqimin e të gjithë banorëve të afektuar. Në rast se ka ndodhur kështu, atëherë Drejtoria Urbanizmit i propozon asamblesë komunale të bëjë ndryshimet e kërkuara. Emra personalitet është nga fusha e artit, kulturës, rilindas, por dhe dëshmor të shumë të luftës së fundit kanë shënuar pothuajse 2500 rrugë në kryqëzet. Ky projekt është mirë pritur nga qytetarët, të cilët thonë se tashmë e kanë shumë të lehtë orientimin në qytet, por dhe në fshatra. Komuna ka përfunduar pra me vendosjen e emrave, ndërkaq është në fazën e vendosjes së numrave në çdo hyrje shtëpish dhe objektesh. Emrat e rinj të rrugëve nuk ja lehtësuan shumë punën këtij taksisti. Ai thotë se ata janë zorshëm për të mbajtur në mend. Pak diçka, hajde i toks. Pak diçka vallohet. Po se emrat telefonat më kanë gjithë çdo rrugë i kanë gjithë telefonat më se nuk po mundi vani rimand. Vështirë po e ka edhe kur pasagerët i kërkojnë të shkojë ti marr në adresa të moshme. E që të rinë lë hospitalit, jem që të bëja ndrojnë emrat rrugëve. Edhe kjo përshkakton shumë probleme? Po, shumë probleme. Ata përthojnë me adresë të mëqme. Aja e mëqmet nuk u kërkon. E që atë e s'pjo shtu. Por, emrat të rinë që komuna u avendosi rrugëve, i paksuan të lashët posierit Fevzimu Qolli. Kjo edhe për faktin që në çdo hyrje të objekteve u vendos nga një numër i ri identifikues. Adresat e reja po mirë pritën nga qytetarët. Rëndësi e mërtimi rrugës, se me mërtimi rrugës dhije se ko je, po banën, ke një adresë. Me gjitha të, orientimi si pas emrave, numrave e adresave të reja, vazhdojnë të mos jetë mënyra parësore që njerëzit e preferojnë kur mësyn do një destinacion. Edhe të tjilë që përshama që nuk i marë me emërtimet e rrugës, po bazohet në bas një objektit. Rrugët e qytetit u emëruan me emra të ndryshëm nga personalitetet të kohës së ilirëve e deri te dëshmor e veprimtar të së tashmës. Por në një zonë specifike të Prishtinës u vendosën emra tjerë. Në qendrën klinike universitare, orientimi u bë sipas reparteve të saj. Event banimet me serb zgjodhën t'i quajnë rrugët sipas personaliteteve të tyre të preferuar. Car Lazari, Car Dushani, por të tjerë u kthyn lirshëm dhe pa asnjë problem në bërnicë. Të lashët e vetme ishin ato se si u shkruan emrat e tyre.
Jemi të kënaqur me emrat që ju janë vendosur rrugëve, pasi u janë vënë emrat që i kemi kërkuar ne. Ka vetëm një gabim në shkrimin e emrave. Për shembull, në vend se të shuhet Vuk Karagjiç, është shuar Vuk Karagjiçi. Për këtë njerëzit në fshat kanë bërë pak problem. Duan që kjo të përmirësohet dhe të shkruhet me rregulla. Pra Vuk Karagjiç. Kjo është vërejtja e vetme, tjera nuk kanë parë e as kam dëgjuar. E këto propozime nuk erdhën nga bashkësia lokale e këtij fshati. Edhe këtu me përgjësi të them që sërbet nuk më kanë sjell asnjëherë. Sërbet e kanë... S'ka ndosh me mi sjell mua, ata e kanë dhonë përfaqësuesit të vetë që e kanë antarët e Asamblesë Komunale të Prishtinës. E dini ju? Po, Bërnica e poshme, gjithësisht kjo trevë, e ka përfaqësuesin e vetë në Asamblesë Komunale të Prishtinës, e ka përfaqësuesin e vetë në Komitetin për Komunitete, jënë dy vetë aty, ata e kanë përpilu listën, ata e kanë që direkt listën atje, kështu që unë s'kom pas një huri. Kur dola, pas disa vite, kur u vendosën tabelat i posh, s'kom komend për të. Të gjitha këta emra rrugësh u aprovua në vitin 2013, kur komisioni i prezentoi ata pranë asamblezëve të kuvendit të qytetit. Deri në këtë periudhë, në territorin e komunës së Prishtinës, kishte vetëm 600 rrugë të shënjuara. Pas punës së komisionit, atyre u janë shtuar 1600 tjera. E Komisionit për emërtimet e rrugëve kanë qenë edhe partit politike, të cilat përfaqësohen në kuvendin komunal Prishtinës. Dy nga ta i kemi ftuar edhe në studion e Ju Flet Prishtinës. Me neve është Liria Avdiu nga Partia Demokratike e Kosovës, përshëndetje dhe mirë se erdhët, dhe zotëri Remzi Pacolli nga Alianca Kosova e Re. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Zonja, po nisim me ju, zonja Avdiu, na tregoni pak për rolin që keni pasur ju si parti politike në Komisionin për emërtimin e rrugëve. Të gjithë antarët partive politike, pa përjashtimeve, ata të partive edhe ata të jashtëm që kanë qenë antarë të komisionit, rolin e kemi pas të njëjtë. Ti sjellim propozimet me cilat do të mbroheshin rrugët. Kur është kriju komisionin nga kuvendi komunal i Prishtinës, Prishtina ka qenë me më shumë se 1000 rrugë të pa e mbruara. Gjatë periudhës sa ka gjatë punë e komisionit, gjithë antarët i kanë sjellë propozimet e tyre, propozimet janë shqyrtuar, kanë kaluar dhe janë bartur në për rrugë për emra. Ky ka qenë roli kryesor, po rol i njërë pashmangshme i antarit komisionit ka qenë edhe shqyrtimi i problematikave të kësaj të këti aspekti, do thëja, si në rastet kur tabelat me emra janë heq ose janë gjyros, edhe në të tila raste është ka qenë obligim i komisionit që të merret me ato probleme. Bëhet fjalë për rrugën Kosta Novakovic, apo jo? Për ato dhe disa të tjera, të cilat kanë paraqit problem për banorët e lagjës, të cilat në rastet disa hershme janë gjyros ose janë heqë tërsesh në rastin më të keq, dhe rrjedhimisht e kanë pengu ose e kanë pamundsu ofrimin e shërbimeve publike për qytetarë, si që mund tjetë posta apo zjarfikset apo shërbimi spitalor, nuk kanë ditë si të orientohen të tillat shërbime drejt qytetarëve, dhe komisioni kanë tërmarë veprim që i ka ndru ato personalitete i ka zhvendos diku tjetër dhe aty ka vendos një emër që ka supozu që do tjetë i pranushëm për banorët e lagjës. Po sa kanë qenë pjesë marrës vetë banorët, me qenë se edhe nga kronikat poem që banorët kam pak nëci rreth caktimit të emrave në rrugët të tyre, sa kanë qenë pjesë marrës ata në propozimet që janë bërë në vendet caktuara? Po mendoj sa i përket se komisioni, se komision gjatë punës kryeqendrën e kena ndonë në 12 pjesë. Dhe plus zonat rurale. Zonat rurale kanë qenë të përfaqësuar nga këshillat e bashkive lokale. Ndërsa zona qendrë ka fillu e pej zonës qendrë e 12 zona rrasë qytetit. Qytetarët komisioni e ka kry punën e vetë me propozimet të cilat jenë mundu të nëzirim ma të duhurat për qytetarët. Kanë qenë propozimet të kryetarëve të bashkive lokale apo propozimet të komisionit? Qyteti ka qenë i komisionit, 12 zonat të qytetit kanë qenë të komisionit, ndërsa zonat rurale kanë qenë përfaqësuar pej këshillave të bashkive lokale. So ka qenë këshilli bashkisë lokale, so a ka marrë tubim me qytetarët në zonat rurale,
nuk mund ta them sakt, ata janë arsyetu se kanë pas takime me qytetarë dhe i kanë sjell numrat, ndërsa qyteti është emëruar nga komisioni i cili kemi qenë të zgjedhur. Mirë po, pas përfundimit të adresimit të gjitha rrugëve që kanë ekzistuar pa emër, ka qenë 15 ditë në dëgjim publik, ka qenë e hapur, kanë mujtë çdo qytetar me ardhë me paraqitë vërejtjet dhe mas 15 dite ne i na marrë dhe një herë me vërejtjet që janë ardhjen propozue, i ka shqyrtuar gjitha komisioni ku ka pas nevoj me ndryshuar dhe pastaj është aprovuar lista në kuvend e komunatës. Sa ka qenë interesimi i qytetarëve në shqyrtime publike rreth këtyre emrave në përlagje? Hapësira në dispozicion qytetarëve ka qenë gjithkohës, edhe në gjatë periudhës kohore kur komisioni ka punu, mirë po fatkeqësisht interesimi për përfshirje qytetare ka qenë shumë i ulët. Edhe në periudhën kohore sa ka qenë e hapur lista për shqyrtim nga qytetarët, nuk është se kanë ardhur shumë ankesa në adresë të komisionit. Gjitha problemet kanë fillu të shfaqen pas përfundimit të gjitha fazave. Do të thëmë, pasi që është mbyllë diskutimi publik, është përfundu afati për ankesa, ka kalu diskutimi në kuvend komunal dhe tek kur ka fillu vendosja tabelave, atëherë dhe janë shfaqë problemet në periudën kore kur gjithçka ka qenë kaptin e mbyllur. Gjithashtu, banorët janë nënku shumë edhe në ata emra ekzistues të cilët kanë qenë të emruara, rrugët janë riemruar. Pse ka ndodhur kjo? Pse është dashur që një emër, një rrugë që ka një emër të riemruohet sërish? Në bazë të komisionit që kemë punuar në këtë periudhë, jemi mundue dhe me përjashtim të 2-3 apo 4 rrugëve që i ceki pak më para fulsja, rrugë tjera nuk janë riemruar. Do me thonë, ndoshta ka qenë. Ndoshta ka qenë segmentit të një rruge dhe nëse ka ndodhur rasti, nëse ka ndodhur ndryshime në gjatësinë se Agjencioni Katastral i Kosovës i ka përcaktuar kodet për rrugët e caktuar dhe gjatësitë e rrugëve. Nëse në një rrugë që ka qenë me gjatësi të gjatë dhe për shkak të menaxhimit sa më të mirë të adresave apo numrave të banimit e ka ndërprerë në e ka shkurtu dikon dhe pastaj jem detyrue me vënue numrin tjetër apo emrin tjetër vazhdus. Ndërsa, ne si komision nuk kemi ndryshu as një emrin që ka qenë dhe kena vënue emrin tjetër. Ne mandatin e maheshëm janë kon të shpërndara disa tabela në për rrugë, po shumë prej tyre kanë qenë të vendosura gabim, nuk kanë qenë adekuat në rrugën e caktume, se në atë periudhen, kër janë shpërndara të tabela, nuk kanë qenë rrugët e dekodume, se cila rrugë me kod, se qështja e dekodimit rrugëve ka fillu dikon vitin 2012 e 2013 e ka përfundu, pastaj në 2014 me këta koda që fare ka caktu Agjencioni Katastrali Kosovës, ne kena vazhdu emrimet. Po, nga lista që kam poharun, vrejhet që rrugët janë emëru kryesisht nga emra dëshmorësh të luftës fundit, sa në fakt keni lën pak anash edhe periudat kohore tjera të pëmënojit shqiptarve si demonstratat e 68-ës apo edhe të 81-ës, personalitetet ndryshme të asoj kohën. Përpjekjet e antarve të komisionit kanë qenë maksimale që të bëhet një përfshirje e tërsishme. Përbërja komisionit ka qenë e atil që me marveshje interne i kemi nda paka shumë kategorit kushte që ka cilë si propozim. Kemi pas përfaqësuesin e drejtorisë të kulturës, përfaqësuesin e intelektualve të qytetit, kemi pas të drejtorisë të shërbimeve publike, të kadastrit, ne si antarë të kuvendit dhe lufta e fundit ka qenë piknisja jonë. Kemi dasht edhe ka qenë marveshje me konsenzus të plot që të ipet hapsir dëshmorve të luftës e fundit, por në asim njërë nuk ka pas përpjekje apo qëllim që të lije në anash dëshmorët e periudave tjera të kore. Për kundra ze, përpjekje kanë qenë që të përfshien të gjithë. Dhe nuk e di si ka mund të reflektoj lista përjashtu se për deri sa jemi mundu që shumë të kemi emra të luftrave të kaluara. Përveç kësaj, edhe nga historia largët, shqiptarë jemi mundu të kemi emra si të Teutës, të Agronit, në gjithë se kanë qenë, po i marë shambullë njërë që të jemë më e qartë. Në regull, po, sa në fakt mungojnë emra femrash në emërtimet rrugëve, kemi pa që shumica e dominuse, dujtë se janë me shkuj. Pse ka ndodhë kjo? S'kemi një personalitetet të shquara, femra, sa duhet, apo qëfar? Jo, mendoj që ka personalitetet dhe komisioni ka bo të mundshmen
që sa kanë mujt me pos femra tila me personalitete caktume, nuk janë refuzua as një. Do shtani një ka mujt me na. Për një ti a ke qenë zëshme në këtë drejtë me qenë se i përket një të zimit? Unë Drita Rudi, antuare komisionit dhe Florina Ramani veçanërisht kemi qenë të zëshme në këtë drejtë dhe kemi bërë shumë përpjekje që të mos kemi, të mos vrejt mungesa në këtë aspekt. Për ashtë sa ka pas mundësi, jam përfshi edhe personalitetin. Dini ndo numër të saktë, emri të famë? Të përveçëm, në të shta sështi dhe mirë të përmendim, po numër të sakt kërkoj falje nuk e di. Me gjithat, në vendet ku jetohet me sërë, ka edhe emra si mbretit, Carë Lazarit ose Carë Dushanit, cilat janë vënë në fakt, si keni parë këta emra dhe a ka pas mundësi që të mos votuar në Asamble Komunale këta emra me qenë se dihet historia të në? Po, komisioni si komision në këta në emra kanë ardhë pe këshillit bashkisë lokale, ku jetojnë edhe sërbet, dhe komisioni për mështë, për shkak qështjeve politike, komisioni nuk i ka tërhje këta emra, nuk i ka refuzue, dërsa edhe në asamblejnë komunale një të rrisht është votue për asamblejistave që kanë qenë prezent seansë dhe nuk më të thamë diçka më shumë çështje politike. Ju, zonja Vdiu, keni kundërshtuar për këtë, me qenë se dihet historia dhe nëmi të rëndë në ndaj shqiptarë. E vërtit, ashtu është mirë, po komisioni ka pas praktik të komisionit ka qenë që bashkësive lokale në harmonime legislacionin fuqin basë cilët emruhen rrugt janë udzuar kryetarët e bashkësive lokale. Pastaj, në basë të udzimeve ata i kanë sjellë propozimet edhe propozimet e tyre me qëllim që të mos paraqiten probleme duke pas parasysh që në zonë rurale është më e mundur që të paraqiten probleme duke qenë se një familje e popullon një lagje, ashtu që hapsira ka qenë e vendimit e gjitha e kryetarit bashkësis lokale në koordinim me banorët. Ka pas tendenca nga sërbët e asoj pjese të vendosën edhe emrat e tjertë, shambull në Graçanisën kujtohet që ka ndashur të emroj një rrugë në emrë të krye kasapit, ose kasapit Balkanit të Slovedan Miloševiqit. Në adresë të komisionit për emrim të rrugëve të komunës Prishtinës nuk ka në ardhë propozime. Ka pas në një refuzim nga anë juaj? Nuk ka pas refuzime dhe provokime nëse mund të them të atila nuk kemi pas nga bashkësia lokale e Bërnicës. Të gjitha emrat janë aprovuar, apo jo? Janë aprovuar, ashtu si që ka në ardhë. Si që ka në ardhë. Në regull, po në tregoni pak për në një rrugë në qytet, nuk di nëse është rastësi, apo ka ndodhë, është ndikuar dikush vetë kryetari komunës e Prishtinës Shpandameti, sepse babaj i kryetarit Shpandameti, aktori madhë që njët, një rrugë ka emrin e ti, pra, Ali Ameti. Si ka ndodhër kjo? Ka qenë rastësi, apo... Jo, rastësi... Figura e Ali Ametit si aktor e njohim gjithë dhe nuk ka qenë kur gjarasi edhe askush propozimi ka orë spontane edhe askush s'ka mujtë me refuzua. Nga kush ka orë propozimi? Nuk jam i sigur të ashtë ta kam kukë. Nuk ka orë nga qështje politike. Nuk është pe komisionit nuk e di sakt ashtë nemen kush ka qenë propozusi. Personalisht nuk e kam votu si baba të dikujt ndë njërin prej emrave, asë njëherë në asë një rast, gjithmonë në bazë të biografi, sepse gjitha e mëri propozuar, të bashkan gjithur e ka pas biografi në personit. Unë që është emru një rrugë me emrin e babaj të kryetarit, e kam kuptu pasi që është emru me emrin e një aktori. Dhe supozoj, mund mos jene sakt, por antarja komisionit si përfaqësu se drejtoris kulturës është marë më shumë e këtë lëmi, supozoj që nga anasaj ka ardhë si propozim. Por unë të pak të nuk kam qenë djeni që është baba i kryetarit dhe nuk besoj që edhe të tjerë të antarë kanë qenë në djeni dhe që është emruar në basë të ndonjë ndikimit të ushtruar nga kryetarit. Ka qenë edhe ndonjë antarë i vetëvendosjes me qenë se ju jeni të përfaqësuar nga gjithë partitë politike në komision? Partitë politike përfaqësuar në komision me marrëveshjen e grupeve parlamentare në kuvend komunal. Grupi i vetë vendosi se ka pas të propozim Brahim Emetajn, i cili ka ardhë në komision brenda mundësive të ti, jo regulleshtë sane i të tjërët, por pak më rral ka ardhë. Po,
Na tregoni pak a shumë në fakt so kanë diku politika në emërtimet e këtyre rrugëve. Edhe so kanë qenë edhe ato kërkesat e banorëve të arsyeshme me kriteret që i keni vendosur si komision. Po mendoj politika, ne gjithë kemë qenë përfaqësues politikes në atë komision dhe sa i përket ndikimit politik, unë nuk kam vrejt asnjëherë, gjithëherë kena qenë bashkëpunim të mirë, gjithëherë propozimet i kena arsytue se cila parti që i ka pru, unë nuk e kam vrejt gjatë punës që kena punu në komision që ka posë ndonjonin në ndikim të veçantë politik. Si grup kena punue pa ndikime politike. Ju, zonja Vdiu, keni vrejt në do një qasit t'il? Me qenë se, po, unë asë të nuk kam t'il në komision propozime nga partia, pavarësisht konsultave që mund t'kem pas me antarë të partiz, vetë kriter i komisionit, po i legislacionit me cilin emruhen rrugët, ka qenë që personit jeti vdekur, dhe pas kësaj tani kanë pasu të tjera të kriteret dhe personat me cilë janë emru rrugët janë personat që në format ndryshme kanë lënë gjurëm në historinë e njerëzimit. Ju vetëm të kombit shqiptar dhe antarësia e partiz nuk ka mund tjetë pjesë e këtyre propozimeve apo e kësaj liste. S'kam qenë në ndikem asë njëherë asë partiz, po asë nuk kam vrejt nga antarët e komisioni tjerë që posjelin lista në posili në propozim emra partijës ose diçka të tjilë. Gjatë gjirimeve të storjeve ose kronikave, përgaditjes e kronikave, kemi vrejt që në oborin që KUK-ës janë emruar rrugët në basë reporteve. Ide kujt ka qenë kjo dhe në fakt ta janë përfshi edhe vetë stafi që KUK-ës në këtë punën e emrimit të rrugëve në pjesë. Po, sigurisht komisioni ka bo konsulta me stafin e QKUK-s dhe propozimet që kanë qenë me emrat të reporteve janë përkroa dhe nga ta për arsye që edhe kur hynë mrenën në qendrë QKUK-s, kur ta vresh rrugën, e din që drejtu është të qendra e caktume. Dhe për këtu informacione ma të leta kanë qenë edhe ata të propozimet që letë vendosët kështu. Po, e thamë edhe pse ishim pjesë kryetarët e partive lokale në propozimet e bëra, ka shumë qytetarët pak në agjërë, sidomos në fshatin bardhosht të cilët kërkojnë që të kenë emrat e familjarëve të tyre. Sa u plëcot kjo kërkesë dhe sa janë të arsyshme në fakt kërkesat e tila? Kërkesat me kaqë të ngushta, që unë e thashë edhe pak ma herët që në zonën rurale ka rase kur një lagje populuat nga një familje dhe ndër problemet matë në dhatë komisionit ka qenë pikrisht në të tila rase kur kanë refuzu të ake një emër, një personalitet dhe në këmbim të kësaj kanë propozu emrin e gjyshit ose një familjarit të tyre dhe nëse biografia ti nuk ka qenë në harmoni me kriteret, normal që nuk ka mund të pranohet. Edhe pikrisht në zonë rurale, edhe pas emrimit të rrugëve, pas përfundimit procesit emrimit, kanë dalë problemet e lojt që nuk lejohet vendosja tabelës apo në gjyrosit, sepse nuk e ka emrin e gjyshit të tyre, ose nuk e ka mbi emrin e familjës, ose diçka të tilë. Kjo nuk e di sa edhe është e arsyshme dhe për njerëzit e tjerë, për mu si antare e komisionit, nuk ka as pak kuptim. Po si do qoftë, është e para par mënyra e ndryshimit të emrit rrugës në rast të pak nashqësis dhe nëse ata e arsyshme... Dhe qëfar në fakt duhet ndjekin ata qytetarë, cilët nuk janë të kënaqur me emrimin e rrugës të tëre, qëka duhet bëjmë për të ndryshuar emrin e rrugës? Shqeqa, pas përfundimit të adresimit të gjitha rrugve të komunës përgjera, apo zonave qarkullimit privat, ZQP-ve, lindin probleme për re emrem apo ndryshimet e emrimit. Për shambull, janë disa roste, që për shambull një rrugë për shkak gjatësis apo për shkak mbi ndërtimit të bloqeve të mojët banesave dhe mbi populluet dhe pas ta jo është problem për menagjimi i adresave apo i numrave të hyrjes, mund të shkurtohet apo mund dohet në dësh. Ka mundësi në rastet saktume ku mund të bashkohen dy ZQP dhe të mruhen vetëm me një emër, ose linë problemi gjatë realizimit të planit urbanistik që mund të devijoj traseja e një ZQP-je dhe mund të lindë riemrimi t'yre. Si zgjidhët kërat? Ndërsa qytetarët të cilët janë të paknoqën
tani masi kanë dalë tabelat në teren, janë vendosur në përqendrat e SDQP-ve, atëherë procedurat e këtyre proceseve janë. Qytetarët duhet ta adresojnë një kërkesë në entin i cili është në drejtorinë e komunës Prishtinës, mjedisit dhe planifikimit hapësirorë, ekipa e cila është aty dhe punon, duhet ta sillin një kopje të hartës, ku gjindet ajo rrugë, duhet i mbledhin mbi 50 nënshkrimet të banorëve të cilët jetojnë atë rrugë, duhet ta kenë një arsyeshmëri pse ndryhohet emri, duhet ta kenë arsyeshmërinë e qendrave të objekteve institucioneve shtetërore nëse përkojnë në atë rrugë. Dhe sigurisht pëlqimin e gjithë banorëve, apo jo? Mbi 50% duhet i kenë nënshkrimet e pëlqimit banorëve për hjekjen atij emrit, dhe propozimin e emrit të ri nuk arrin se tani ka ndalë këto probleme në për zonat ndryshme ku tentojnë me ndruhe emrin edhe me pruni emr të cilin tani u konvenon një pasardhës familjes apo dikon, mirë po ajë ndryshimi atij emri bëhet vetëm se komisioni kur e ka përfunduar punën e adresave i kalon 400 e diçka emra, 402-3 emra janë në listën rezervë të cilat mbrana 5 viteve tashme mund të përdoren për riemrime apo ndryshime të emrave. Dhe nuk kanë të drejtë që të propozojnë vetë? Propozojnë drejtë. Një emër mund të zgjedhin prej atyne 400-ve, që janë listën rezervë, tash janë më pak se janë riemru dhe disa rrugë të reja, mirë po nuk mund të zgjedhin një emër privat jashtë asoj listës që është rezervë në e aprovume në Kuvendin Komunal Prishtinës. Unë i falenderoj shumë për kontributin e dhënë rreth kësaj teme. Faleminderit. Ndërka është tani shkua të shohim intervistën më të veçantë të emisionit për të kuptuar se çfarë emrash unik u vën në rrugët e kryeshtetit. Për këtë më së miri na tregon gazetarja jon Arbresh Fazliu. Miqtë të dashur, po takohemi edhe këtë javë në rubriken Ecje në për Prishtinë. Me mua këtu pranë është zotri Bajram Curi, i cili është zyrtari i adresave në Drejtorinë e Urbanizmit në komunën e Prishtinës. Me zotin Curi do të diskutojmë për emërimin e rrugëve në kryeqytet. Aktualisht jemi në Laçën, Kalabria. Zoti Curi, si emërtohet kjo rrugë dhe kur i është vendosur emri? Po, jemi në Laçën, Kalabri, jemi në rrugën Alivitia. Kjo rrugë është rrugëri, me vendim të kuvendit komunës në të datës 29 shtator 2015, kjo rrugë është emërtu me këtë emër. Kjo emër është propozuar nga Komisioni për emërtimin e rrugëve. Komisioni ngritur, ka qenë i trupë ngritur nga kuvendit komunës, cila ka dhënë propozimet për se cilën rrugë, komunën e Prishtinës dhe kjo rrugë është propozuar me emrin e dëshmorit. Alivitia dhe sot gjithë banorët cilët dalin në këtë rrugë i mbajnë këtë adresë. Laçja, Kalabria ka disa vite që është krijuar. Ka qenë emërtuar më herët apo është emri parë i dëshmorit Alivitia i cili është vendosur kësaj rruge? Kjo rrugë është emërtuar për herë të parë. Ndërsa momenti kur i kemi formuar adresat për këtë rrugë, konkretisht për lokalet, qoftë edhe banesat në këtë rrugë, i kem vret një, si me thani, ndryshim që kanë ndodhë, por jo përfajn e komunës në këtë rast, por përfajn asaj që nuk ka pas adresë më herët. Kanë vendosur vetëm emrat e rrugëve, apo tashmë së fundi edhe numrat, se po i shohim disa këtu në këtë rrugisë, që tashmë ndërtesat i kanë numrat e tyre? Po. Krahas numrave, krahas emërtimit të rrugëve që sinjalizimit tyre dohet me tabela për se cilën rrugë, Komuna Prishtinës ka fillu dhe është duke vazhdu projektin e kompletimit të adreseve dhe me numra.
për së cilën hymbje qoftë banesës, qoftë lokaleve tjera. Sa rrugë kanë qenë të paemruara në komunën e Prishtinës? Komuna Prishtinës, kur ka fillu komisioni punën, do të ka pas të identifikuar mbi 2100 rrugë, dhe rrëz 600 rrugë kanë qenë të emërtume nga komisionet e mëhershme. Ndërsa, këj komisioni ka plëcu listën me rrëz 1500 rrugë, emrat tjelë për rrugë gjeshësi. Piana, po në kryeqytet, në rrugën Kosta Novakovic. Por duket se tabela është larguar ndoshta nga vetë banorët e kësaj lagjeje. Zoti Curri, pse është vendosur emri Kosta Novakovic? Kush ka qenë Kosta Novakovic? Dhe a ka qenë serb? Për gjithë qytetarët që ndoshta tua sharosh se kush ka qenë? Emri Kosta Novakovic ka qenë i propozuar dhe i vendosur në Prishtinë qysh në vitet e para mas rrugë. Kosta Novakovic ka qenë në rrugë tjetër në qendër, por tani komisioni i fundi që ishte për emërtimin e rrugëve i jep propozimin për kuvend komunës që ajo rrugë të emërtohet me emrin e veprimtarit Tukshin Hoti, dërsa Kosta Novakovic, ky emër, vendoset në këtë rrugë, në Ulpian, dhe tani kjo rrugë bërë këtë emër. Pra, këta qytetarë janë të adresuar me këtë emër. Kosta Novakovic po, ka qenë sërb, ka qenë i aktiviteti ti kryesisht në zhvillu në luftrat, gjatë luftrat balkanike dhe në luftën e parë botërore. Ka qenë pjesëmarrës ushtari mobilizuar në atë kohë në betejat që i kanë bërë sërm gjatë pushtimit të trojeve shqiptare në gjatë luftrave balkanike, dhe ka qenë autori shumë shkrimeve që i mbrojtje qështjes shqiptare dhe denoncimin që i ka bërë për dhunën, genocidin e ushtrisë sërbë ndaj popullatës papajtë në shqiptare në kohë. Dhe Kosta Novakovic ka qenë vetë sërbë? Vetë sërbë. Rrugica tjera të krye qytetit që janë të emruara me emra serbësh, ndoshta veprimtar apo kushdo që janë, pasi komisioni ndoshta veti ka vendosur, i caktuar nga vetë kuvendi komunal i Prishtinës. Po, nuk ka qenë ideja në komision që të jetë serbë apo diçka tjetër, po qëllimi i vendosës pjemri ka qenë sepse Kosta Novakovic, qoftë Dimitrije Tusovic, qoftë Radovan Zokovic, kanë qenë njerës që kanë barë të vlerat humanizmit, do të kanë qenë, si me thënë, luftetarë për kashi padresive që ju kanë bërë popullë shqiptarë dhe kanë mbroj qërshën shqiptarë në shkrimet e ty. Dhe komisioni ka marë parasysh këto vlerat ty në të humanizmit dhe i ka propozu dhe i ka vendosë kuvendi komunës. Në adresave të komunës së Prishtinës zotën Bajram Curri, jemi në rrugën e cila emrohet Bajram Curri në lagjën Arbria në krye qytet. Zoti Curri,
Po, asocion emri im me emrin e erojt kombëtar Brancu. Ky emër ka qenë vendosur nga komisionet të mëhershëm, pa vendimi i fundit ka gjetur. Prishtina, sikur që edhe herën e fundit, por edhe hera të tjera gjithmonë ka ditë me nderu erojt dhe dëshmorë të ato. Tot ky emër ka qenë i vendosur para se juve të jeni pjesë. Po. Ky emër ka qenë në ditët e para të mbasfurtës do të vendosur. Zoti Cura, a mundesh lutem na tregosh se cila është rëndësia e adresimit të lagjeve, adresimit në kryeqytet, do të thotë vendosja ose e numrave në përdyert e bizneseve, shtëpive, pastaj emërimi rrugicave i rrugëve në kryeqytet. Po, si çdo ku në botën e civilizume, dhe Kosova e ka pa të udhët dhe shumë të arsyshme, dhe shumë të domosdoshme që ketë sistemin unik dhe të reguluar mirë, sistemin e ri të adresave. Ky sistem është në fazën e fundit të kompletimit saj në nivel vendi. Po edhe Komuna Prishtinës i ka, po aqë sa edhe komunat tjera i kanë dhënë në rëndësi këti projekti dhe janë ty punu intenzivisht. Adresa është, si më thonë, ABC-ja e zhvillimit të një shoqërie. Miqtë dashur, është koha të shohim zhvillimet kryesore të javës që po e lëm pas. Nga mëngjesi ditës së hënë, pishina e Gërmis ka hapur dyert për vizitorët e saj. Pishina posedon të gjitha kushtet elementare që adhuruesit e ujit të kalojnë kohë në të. E qytetarët u shprehen se nuk pa ndonjë dallim nga viti i kaluar, veç se patën një kërkesë që të lirohen çmimet e biletave në këtë pishinë. Çmimi i hyrjes 1 euro për fëmijë e 2 për të rritur sipas vizitorëve është i lartë. Kjo pishinë, e cila është e vetmja në kryeqytet, do të mund të shfrytëzohet nga qytetarët për freskim nga 26 qershori deri më 31 gusht, prej orës 10 deri në orat 18. Asamblisti i Lidhjes Demokratike të Kosovës në Kuvendit Komunal të Prishtinës, Flamur Shala, ka dhënë dorëheqje nga kjo pozitë. Në letrën e dorëheqjes së tij drejtuar kryesuesit të Kuvendit Komunal të Prishtinës, Halim Halimi thuhet se deri te ky vendim erdhi për shkak të emrimit të tij si ushtrues detyre dekanit të Fakultetit të Filologjisë në Universitetin e Prizrenit. Kushdo që kishte për t'u thuar me linjen 3 të autobusëve, para ditën e së martës këtë pati të pamundur. Në vend të operimit, autobusët u parkuan pranë komunës së Prishtinës në shenjë proteste. Pronarët të tyre po duan që të largohen të gjitha taksit ilegal që operojnë në të njëjtën vijë me ta. E nën kryetari Prishtinës Dardan Sejdiu tha se inspektoriati po bën të më të mirën për të minimizuar ilegalet. E nën kryetari dhe Mustafa paralajmua se gjithë operuesit duhet të zgjidhen nëse duan të punësojnë si shofer të autobusëve të rinj apo të mbajnë linje private. Kjo nga se kontrata do të rilidhen në shtator ku pritet të vinë 21 autobus të rinj. Nëse vendosin për të ditën për të mbajtur linjë private, atëherë pronarët e këtyre autobusëve duhet të pajisin me autobus të rinj që plotësojnë standardet e kërkuara. Organizata Impo ka reaguar ndaj, siç ka thënë ajo, neglizhencës dhe papërgjegjshmërisë organeve komunale të Prishtinës në zbatimin e obligimeve ligjore për planifikimin e politikave fiskale dhe financiare të komunës. Në reagim thuhet se Kuvendi Komunal i Prishtinës ka vetëm edhe 3 ditë kohë për të miratuar kornizën afatmesme të shpenzimeve, ka edhe 3 ditë kohë për të miratuar kornizën afatmesme të shpenzimeve 2018-2020, ndërsa Komiteti për Politikë dhe Financa ende nuk e ka pranuar draftin e saj për ta shqyrtuar sikur se obligohet me ligjin për veçqeverisje lokale. Madje drafti i kësaj kornize nuk është hedhur fare në diskutim publik. Impo vlerëson se kjo papërgjegjësi organeve komunale cenon në rënd sundimin e ligjit në komunë dhe zbatimin e parimeve të qeverisjes së mirë. Dhe kërkon nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal që të ndërmarrë masat e nevojshme për të siguruar zbatimin e ligjeve. Një person i moshës 60 vjeçare ka humbur jetën derisa po freskohej të enjte në pishinën e Gërmis. Bëhet fjalë për një 69 vjeçar me inicialet BK, i cili vdiq rreth orës 14:00. Këtë rast e konfirmoi dhe policia që bëri me dije se rasti është i hapur si dyshim dhe trupi i viktimës u dërgua për obduksion. Komuna e Prishtinës i ka bërë thirrje qytetarëve që gjatë ditës së shtunë të kenë kujdes nga temperaturat e larta. Në një komunikat për media, komuna apelon qytetarët që të shmangin ekspozimet e panevojshme në diell nga ora 10 deri në orën 17. Kjo vlen sidomos për kategoritë e cenueshme si të moshuarit 7 zënat dhe të sëmurit me sëmundje kronike, sidomos me ata kardiovaskulare.
Në apelin e komunës u kërkua që të shtunën të konsumohet sasi e mjaftueshme uje dhe të qëndrohet në ambiente të freskëta. Për qytetarët në qytetin e Prishtinës, komuna e Prishtinës në bashkëpunim me shërbimin e zjarrfikësve ka vendosur dy cisterna me ujë të pishëm dhe për mundësi freskimi në sheshin Ibrahim Rukova e atë Zahir Pajaziti. Gjithashtu ekipet në qendrën e mjekësisë familjare dhe në qendrën e mjekësisë urgjente kanë qenë në gatishmëri të plot për gjithë qytetarët që kanë do të kenë shqetësime. Kjo ishte gjitha çfarë kishim përgatitur edhe për këtë edicion. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj dhe ju ftoj që ju të vazhdoni të na shkruani në juflatprishtina@klankoskoa.tv, si dhe juflatprishtina në rrjetin social Facebook. Emisionin ton do mund ta shihni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube Klan Kosova Official, si dhe në klankoskoa.tv në portalin ton. Ne me tema të tjera për Prishtinën do jemi të shtunën tjetër. Deri atëherë ju dëshiroj një javë të këndshme.